Prim-ministri Edi Rama tha se për shkak të krizës së çmimeve që ka përfshirë të gjithë globin, paga minimale në vend do të shkojë në 40.000 lekë të reja më herët se fundi i mandatit, siç ishte përcaktuar në programin e qeverisë. Ai tha se edhe pensionet këtë vit janë indeksuar dy herë për shkak të krizës. Dhoma e tregtisë në Tiranë ka shprehur rezervat e saj për paketën fiskale të vitit 2023. Drejtuesi i saj Nikolin Jaka tha se kjo paketë është e fokusuar më së shumti te gjobat dhe jo tek ndihma, ndaj sipas tij kërkohet një ndërhyrje radikale. Në ditën e tretë të protestës, kreu i sindikatës së pedagogëve Sandor Kovanci ka deklaruar se nesër bojkoti i mësimit do të jetë në nivel kombëtar, sipas tij disa pedagog nuk janë bashkuar protestës pasi janë shantazhuar nga rektorët. Presidentja Vjosa Osmani deklaroi pas takimit me të dërguarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, se Kosova ka qenë dhe mbetet palë konstruktive në dialogun me Serbinë. Ajo tha se Kosova ka gatishmërinë të rrisë angazhim me qëllim intensifikimin e procesit. Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen duke u drejtuar Parlamentit Europian u shpreh se sulmet e fundit ruse në Ukrainë janë krime lufte, si pasaj sulme nda infrastrukturës po bëhen me qëllim që të privojnë qytetarët Ukrainas nga ujë, energjia elektrike dhe nga ngrohtja. Rajo Vallecano i Ivan Balliut ka rezultuar një kocke fort për Atletico Madrid, pasi skuadra e Simeones nuk shkoi më shumë se barazimi 1-1, nësa kaq Sevilla mori një pik dramatike kundër Valencias, pasi skuadra italiane Gattuso humbi një penalti në minutën e 101.